أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فلن دريمت dhe ladrimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, krijuesit dhe furnizuesit e gjithësisë. Atë falenderojmë prej tij dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Nëse salavatet dhe selamet i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira Allahut Azza wa Jall qofë mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë derën e dytën e gjykimit. Sot do të flasim për epilepsinë si smundje edhe për hijamën. Do ta shohim se çfarë është epilepsia, a ka ekzistuar kjo smundje në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a është smundje mjekësore apo shpirtërore, dhe se si shërohet kjo smundje. E përket epilepsisë, dietarët apo shkencëtarët janë munduar me dhënë definicion të saktë, mirë po sot e madhit përpjekjen mjekët edhe shkencëtarët që ta definojnë kjo smundje. Ku është problemi? Problemi i mos definimi saktë është se shumë prej tyre apo disa prej tyre nuk e pranojnë se epilepsia është smundje shpirtërore, por thonë që është smundje mjekësore, e cila mund të trashëgohet edhe kështu më radhë. Edhe pse ka edhe prej mjekëve që janë jo musliman e dinë që kjo smundje mund të vijë edhe nga sulmet e shejtanëve apo e sulmet e gjinëve. Gjithashtu mjekët e përdorin epilepsinë si sulm epileptik, që thonë është sulm i befasishëm, nga i cili sulm vjen dridhje e trupit, vjen humbje e vedijes. Sa i përket sulmet e epilepsisë, kemi dy lloje sulmet e vogla, të cilat zgasin zakonisht 3 sekonda deri 10 sekonda. Edhe ato smundje apo ketë sulm epileptik të vogël, ndoshta edhe vetë personin fjalë nuk e vren, vetëm se mund të avresh që është duke folë, por një qast ndalet, stopohet edhe kështu më radhë. Kjo ndodh pa dridhje trupit. Ndërsa epilepsia e madhe, goditja asaj mund të zgjash 10 sekonda dhe më shumë, dhe fillon me dridhje trupit ka njerë dhe me qitje shkume për gojës edhe kështu më radhë. Ata është smundje evidente, prezente, dhe ka qenë edhe në kone o Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Djetarët musliman kanë thënë që shkaktarët kryesor të kësaj smundje epilepsis janë dy lloje kryesore. E para prej tyre është smundje nga ana e mjekësis, pra mund të ndodhë si pasoj e ndryshimit të aktiviteteve neurologjike, ose mund të ndodhë si pasoj që personi ka probleme në tru, ose mund të ndodhë që njeri e trashëgon epilepsin nga gjyshi, stërgjyshi, katra gjyshi dhe kështu më radhë. Dhe kjo smundje epilepsis më shumëti theksohet, evidentohet, edhe më rëndë bëhet smundje atil kur personi mbush 25 vjetë apo e kalon moshën 25 vjeqare. Prej kësaj moshët e andej, nëse Allah u jep ymur, pra epilepsia e kalzon vetën më shumë edhe mundon personin e fjalë më shumë se sa më herët. Qysh ndodhe epilepsia të fëmijët? Tash ka arë koha moderne. Njerëzit u dash me ecë në përhapa modern kanë fillu dhe mos të jenë të kujdesshëm ndaj fëmijëve të tyre. E para prej tyre është ka mundësi që me kap fëmijën epilepsia për shkak qëndrimit të shumët në telefon. Fokusimi i trunit të fëmijut në diçka që ka dritë, në ndonjë lojë telefonike, ka mundësi me kap fëmijën epilepsia. Lojrat elektronike janë shkaktuar kryesor që fëmija me psu epilepsi. Ka linë shnosh e mirë, Allah e ka falë djalë ose vajzë shëndeshëm, mirë vëpëjloj ndryshime të ajë si pasoj e mos kujdesit prindrëve. Qëndrimi i tepërt në lojra elektronike, qoftë telefon, qoftë në Sony PlayStation, edhe kështu më radhë, bën që
shpeshër fëmia me pas sulm epileptik. E dyta është mund ta ketë trashëgimi prej ndonjëri prej familjarëve, qoftë nga ana e gruas familjes, qoftë nga ana e burrit. E treta mund të ndodhë edhe sulm prej e gjendve. Qysh ashtu? Prindrit të dashë më konë më komod, më sopë, më dhomë, si të i bujë e fëmija një vjetë, dy vjetë, e qesin dhomë veti. Kur janë 2-3 fëmija nuk ka shumë problem, por kur është një fëmija o problem, dera më shelë, fëmija është ajë tutët, e sulmon dhe një gjenë, aja s'ka abdesa, s'ka kur gjo. Edhe pasaj nga trauma që e merë, desa qotë, nona me këshyë, pëse po kanë, ndoshtë ajë fëmija mu, që shtë të popullë dhe dëldisit edhe mu, su ne bje njëri veti. Të dosh komoditet për veti, burit e gruja, ku ne e marin qafë e vladin e vetë. Pastaj, cilët janë simptoma që të regojnë që njeri ka një lojt epilepsif, qoftë lojt malë, qoftë lojt vogël. Simptomi i parë është pacienta, apo njeri ka tendenca agresive gjithmonë ndajtë tjerëve. Gjithmonë është agresiv, ta njëtën. Agresiv me grujën, agresiv me shoqërinë, agresiv me kolegët, agresiv në punë, çdo po e tjetës vetë, ato gjithmonë, honë e donë, e gjemë agresiv. Ky edhe nëse nuk e ka vrejtë familja ati, që ka epilepsi, ka mundësi e ka lojnë e partë epilepsis, epilepsip të vogullë, që nuk vrejtë shumë me dritë e trupit. E dytë është, personi që ka shenjë që është ndiku nga epilepsia është, ai që mendon që mendimi i tij, apo vetëm mendimi i tij është i drejtë, asnjë mendimi tjetër nuk është i drejtë, edhe ai i cili kur nuk ka falë gjerë me gabime. Kur gaboje vetë, e arsjeton. Kur të gaboje vetë, ka qef mi a falë dikush. Mirë për kur dikush gabon, s'ka qef mi a falë. E pret momentin, sekundin, e gabimi dikujt. Edhe pasaj me ju vërsul mënyrë agresive. Edhe e dyta është, vetë mendimi vetë mendon që është i sakt. Asë një mendim tjetër nuk e pranon. Qof nga ana fetare, apo qof nga tradita apo nga aspekti përditshëm ditor që na e jetojnë. E treta është, disponimi i tij është i topitëm. Nuk ka shumë opsione, s'ka ndjenja. Gruaja e bën ushqimin më të mirë të mundshëm, pa aty si duket kur zhvillohet hiç. Shkon filan në restorantin që përgatit ushqime më shtrejta, më tomla, me gjithat prapë se në shej. Zdias më gëzu, zdias më knaq, zdias më qenë me njës falemderuës. Është një performë i topitëm, i ngurtë, si robot, nuk di asë shfarë koncepti tjetër s'ka. E katërta është, reagon vrullë shumë pa arsye dhe pa shkaq. Shpesh reagimet e tij janë çuditshme. Kur ti kaloje kjo fazë e hidhrimit, nuk e din që ka bo gjeste pa lidhje me dorë. Kur ti kaloje kjo fazë, nuk e din asë shka ka folë, asë shka ka ofendu. Pse? Është ndikimin e lojit të epilepsisë. Ndoshta lojit parë që është epilepsia e dopt, që nuk e vrej njerëzit. Edhe kjo ndodhë shpesh, kur njerëzit e thujnë, atë kujtuat që ka folet dje, atë kujtuat që ka bune, që ishtë ashtë më nëthusia e mirë, a i nuk është ndjenje me këthy trakën brapa, me mendu shka ka vëpuru, shka ka folet, për shka këse ka qenë gjendje epileptike. Është indikun prej lojit të vogull të epilepsis që lojit i cili pak shumë vrej të kë njerëzit. Pastaj është, shpesh është ndjenje me manipulu me fjalet edhe me veprimet e ti. Me shti njerëzit tjerë në gjuna. Kindo shka s'ka nevoj me ndimu heq, por qa që është ndjenje me i mashtu njerëzit, pra bohet së kurse s'ka, apo bohet së kurse me qenë njerit gjuna, me shti me ndimu. Edhe shkaku i fundit është, kret njerëzit i bujnë mirë, kret njerëzit mundon me jafundim, mirë po me gjithat aj prap, është mës minjas, edhe aj prap nuk din me qenë falendëruas dhe njerëzve. Kjo lloj smundje, ruar xhamat, ka qenë prezente edhe evidente në kohën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disa shkencëtar, disa mjek, thonë që epilepsia s'ka të bëjë me smundje shpirtërore, por e tërë epilepsia është mjekësore. Hipokrati, po edhe disa shkencëtar tjerë, e kanë pranuar që kjo lloj epilepsie mund të jetë edhe prej shpirtëve të këqij. Që disa shkencëtar e kanë quajtur smundje qiellore, që kjo nuk lejohet fetarisht me thonë kështu, por e kanë quajtur këtë aspekt duke ia bënë me dijen, mi dhon se janë njerëzve që ka mundësi me kapë njërën epilepsia, me pas epilepsi, jo mjekësore, por epilepsi nga smundje shpirtërore. Andaj në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
Tregon ato Ibn Rabah radiallahu anë se një dit Ibn Abasi radiallahu anë i tha atas, a dëshiron të tregoj për një grua prej banorve të xhenetit? I thash po, o djali i miqës së Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abasi tha, kjo gruja banore e xhenetit është gru zezake, është e zezë. Mirë po, një dik erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulullah, kur më kaplon kriza e epilepsisë, kur më kaplon smundja e epilepsisë, mua nga humbja e dijes më zbulohet i tër trupi. Ja Rasulullah, ti je pejgamberi Allahut, luta Allahun që Allahut të më shëroj nga epilepsia. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, o i filane, i kom dy propozime për ty, ose bën durim, tregohu sabërlike, edhe kështu me lejnë e Zotit kemi fitu xhenetin e Allahut për shkak sa i smundje të rond, ose nëse dëshiron ta plecoj kërkesën, dëshiren, i qoj dur të Allahu, që Allahu me ta shëru epilepsin, me ta largu këtë smundje, mirë po nuk ta garantoj xhenetin e Zotit. Atëra i tha, ja Rasulullah, po e zgjedh të parën, po mundona me bu sabër, mu kone durush me sabërlike, veç një kusht e kom. Qfar kusht e o i filane? Tha ja Rasulullah, a ka mundësi me bu doa ta Allah i mi thonë, o Zot, leja këtë epilepsi këse i gruje, këse i smundje, këtë smundje, por mundësoja që ku të ligët, ku të filloje mu dëridhë, ku ta hupeve dijen, mos me ju zbulu trupi, a vëreti i saj. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam boni do edhe u realizu kjo që aja grua kërkoj. Pra kjo mundësi djetarët thonjë se pas asaj që po vrejet në këtë hadith është që kjo gru ka qenë e sprovume nga epilepsia nga aspekti mjekësor. Pra ka epilepsi që jenë nga aspekti mjekësor, qoftë probleme me memorje me tru, qoftë trashëgimin nga familjarët, edhe kështu më radhë, ose nga aspekti fetar që i bjen me pas sulme nga e gjenet edhe shetanet. Pastaj fillon me ushtonë në trupi edhe fillon me bo çështje që nuk janë të natyrës njerëzore. Andaj, këto mjekët laik shumë për e tyre e kanë refuzu këtë dytën, mirë po ka dhe për e tyre që ishtonë edhe maharët Hipokrate edhe të tjerë, e kanë pranu që mundet me pasat e epilepsi jo mjekësore, pra që mundet me qenë prej shpirtëve të këqin që e quajnë ata, pra nga shejtanët edhe e gjinët. Nga kjo hadith të ndëruar gjemat mësojmë diçka. E para prej tyre është lejua që gruaja muslimane me shku te hoxha besnik, te mjeku besnik, me pyetë për hallin që e ka. E dyta, lejohet me u kërku shërimi nga smundja që të ka kaplu. E ki obligim me kërku shërimin, për shkak se nuk ka zbrit Allahi smundje në këtë rrudhë thëksor, e që për to nuk është ilaçin. Edhe për kancerin është ilaçin, po endi s'ka është zbulimi i ti. Edhe për epilepsin është ilaçi, por disa pranojnë, disa nuk e pranojnë. Nëse e vren që pasi që ke shku të një hoxh besnik, të ka lezu Kur'an, ajetul kursin, Allahu la ilaha illa hua el hayyul qayyum, kul hua Allahu ahad, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, ashirën që edhin plesht amen el rasulu, el hamin, el flamimin, nëse pas kësaj nuk ka ndo një reagim, fillon merë terapi tek mjeku. Nga se kjo epilepsi që ti e ki nuk është nga aspekti fetar, por nga aspekti mjekësor. Nëse e ki trashigume, është zorë me hek, smundje që faqen më shumë prej moshës 25 vjeqare të nalt. Nëse nuk e ki trashigume, po që e ki përfitu nga qëndrimi shumë telefon, e ki përfitu nga lutja me lorja të shumë të elektrike,
e ke përfituar nga stresi i madh, po shkak largimit nga puna, nga problemet e jetës, atëherë kjo ose me lejen e Zotit duke përdor hapa, largohet tërësisht, ose spaku nuk të ka plan ajo epilepsia e madhe e cila pastaj e shtin njerin me ushtang, me udridh, me prish shikimin, edhe me qit, edhe shkum për goja Allah në rrujt. Andaj kjo smundje është prezente dhe evidente në mesin ton, shumë prej tyre për fatë keq nuk e pranojnë që fëmia vet, e vladi vet, mu trajtu me Kur'an, me shiku se mos vallë kjo e vlad që ka epilepsi që sa vite ka smundje qeter, jo mjekësore, për fatë keq ka prej tyre që se kam pranojnë gjithë të tilë, por rastësisht i ka kënu Kur'an dykush prej xhallarëve, është vërejt që ki fëmi vuan nga smundja e epilepsis, por nga sulmet e shejtanëve e gjenve Allah në rrugë. Edhe në shëru njeri, neve në mbetit që me trukit derën e shërimit, por një gjithë du të me dit, këto kurs du të marru, du të me pas binjën e thellë të Zotit, inderuar i gjemat, inderuar i sëpërvu me smundje, as hoxha, as mjeku, as andolle, ampicilini, nuk ka shans me të shëru tyje. Kush është ai i cili i kalon këto sebepe? Kush është ai i cili që kalon këto shkaqe dhe me izin e tij shërohet Allahu Azza wa Jall? Mjafton Allahu vetëm i thon, shnoshu, shnoshet. Katër veta përdorin terapi të rukjes. Njëri shërohet me një sahat. Qetri shnoshet me një javë. Qetri shnoshet me një muaj. Qetri me vjet, tjetri hiç. Pse ndodh kjo? Ndodhë për dy shkaqe. Ose smundja është tepër ekstreme rond, magjia këtë rast, ose Allahu s'ka dhonë halal leje ki mushnosh. E pësa ata katër më hartë mushnoshën, pëse kështu ka dash Zotit. Qështu u gënë e shgrume? E dyta, katër pacientë shkojnë të mjeki. Të tilët e kanë njëtë ngrip. Mirë po, mjeku e jep e njëtë terapi. E para thotë, pastroj durt, shpesh me sapun. E dyta, mostri në ambient të njerëzve të griposu. E treta, përdore këtë hap. E katërta, mundohë me nejnë vend ku ka air pastër. E njëjtë terapi është, katër vete përdoren, kur shkojnë kontrolën e dy të mjeku, trajën shnosh shëmir, i katër të i përdo me dekë. Shumë i smut. Pse ndonë një gjithë tila, ka fajt mjeku? Po si ka fajt mjeku? Terapia është e njëjtë, ku ka problemi? Problemi se ose ki trupin e dopt, pra nuk i ki ushtarët e fort në trup me të mbrojt, me mbujt këtë smundje, ose dyta s'ka von iz leje që Allahu me shëru tyje nga filan hapi edhe nga filan borni. Krejt këto gjëra duhet mi bu me besim thell, mbindjen e Allahu në zogjel që Allahu jep leje për shërim, ne vetëm i marim sebepet edhe shkaqet. Pasta i ka rastet e nërua gjëmat, ku njerëzit kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe i dërguar Allahut i ka trajtuar njerëzit sipas nevojës. Njëri prej tyre thotë, ja Rasulullah, dyshoj që e kam epilepsin. Mirë po, po shoh edhe gjëra çuditshme në ëndra. Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi i Zotit, ju afrua ngat edhe ja ndoi dorën mballë në kokë. Edhe tha, bismillah, la haula wa la quwata illa billah, ukhruj adu Allah, ana rasulullah. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, nuk ka forcë, nuk ka fuqi që ndryshon gjendje, halle, pozita, për pos me fuqin edhe me lejnë Allahut azza wa jall. Ukhruj adu Allah, dyl nga kinjeri, liroje këtë njeri o armik i Zotit, ene Rasulullah, unë e jom pejgamberi Allahut Azza wa Jall. Edhe kjo njeri u shuru nga kjo smundje. Qika së thjeshta? Qika së thjesht se kështu ka dash Zoti? Ka që thjesht u shnosh se kjo ka qenë pejgamberi Allahut Azza wa Jall? Edhe doaja ti nuk ka perde mes ti edhe Zotit Gjellewala. Ka ndodhe dhe në kone pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam që njerëzit janë kafshu nga gjarni. Mirë po, maharët nuk ka qenë e njoftun
Pra, me u praktiku leximi Kur'anit edhe për smundja mjekësore. S'paku me qetësu njerin. Se njerë kërë ka fshonë gjarë, përmenë ma shumë e ka panika, se sa smuja që mund me ka plu maherë, ma vonë. Panika e madhët, ka fshonë gjarëni. Edhe thirin, një sahabit, pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, i thanë, hajde intervenoj dhe kënoj filanit, diçka se, e ka fshonë gjarëni, së pëtim shumë i bo, asë kemi mjek, asë kur që eqë. Edhe filloj me lezu surën el Fatiha, el Hamin, që të gjithë njerëzit e dinë. Andaj, për pak e për shumë, ndodhë që baba, prindi edhe nona ja bin hoqës mi në 2 vjetë, 6 mujë. Hajde ako është fry se ti është nosh, nuk është ndorë në hoqës shërimi. Edhe ti mund është mi aknu el Hamin. Edhe nena, gjyshja jote, haqikja, që e kinë shpe, mund të mi aknu el Hamin, felekin, nasin, kulvallajin, Elif Lam Mimin, Amana Rasulu, Allahu Lahi, Allahu Lahi, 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 si pas aspektit fetar, nëse kupton që e ki epilepsin nga ana mjekësis, ose nga ana fetare, sulme e gjenve, i ki dy zgjidhje. Ty të lejohet mos me kërku shërimin. Po, një problem këtu. Nëse është epilepsia mjekësore, kanë thonë mjekët që smundja epilepsis e dëmton njerin, e dërmon më shumë kur t'i bojë 25 vjetë të nalt. Kjo është një problem. E dyta, ti po pajtohesh me smundjen, po s'po do më i marr hapat konkret shërimin nga aspekti mjekësor, por çysh ke me vozit ti kerr nesër me këtë smundje. Ajo smundje skallzon ty kur të kap. Aty janë 10 sekonda, po kanë herë mjafton sekondi me hupën orientimin e vozitjes së automobilit. Andaj nëse ndodh diçka pastaj, ti e merr përgjegjësinë, se as se ke kërkuar ilaçin, as nuk i ke marrë shkaqet sebepët. Shpesh njerëzit hezitojnë, edhe i vjen i natë me i thonë se ti ki lloj një epilepsis, e ki të vogull, por e ki. Pranoja dhe kërkoj e shërimin, mos ngull kumë, si jo mi smut. Pranoja dhe kërkoj e shërimin, mos i mërë njëzit pasaj, në qafa dhe mos me dit pasaj, me zhjith problemin. E dyta, ki drejt me marë shërimin edhe mjekësor, me indjek hapat e këshiluese të mjekve, por nëse e ki edhe aspektin fetar, me shku të një hoqë besnik që të lezon Kur'an, edhe me lene zotin nësë është nga aspektin fetar, me lene Allah të asë që ka me shku, për mes lezimit Kuranit, dërzot, aja smundja dhe keme u shëru plësisht. Allahu Azza wa Jall në ka ndëru me këtë libër, Kuranin famlart, këtë libër që Allahu fa për ta, edhe për përmbyllin me të, u anu nëzilu minë në Kuranin, ma hu në shifa unë rahmetu lil muminin. E kemi zbrit këtë Kuran o njerës, më shirë edhe shërim për besimtarët musliman. Kjo ishtë në pikat e shkurtra, ligjëratën në lidhje me epilepsinë. Cili është definicioni epilepsis, lojet e epilepsis, aspekti fetar, shpirtror, aspekti mjekësor, shkaqet e epilepsis, edhe ka qenë kjo smundje evidente prezente në kohën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe cilët janë shkaqet që neve na mundsojnë me ulirun nga kjo smundje e epilepsis. Elus Allahu azza wajel, çdo vllai joni, motra jonja, i afërm joni, i largët, shok shoqe që vuan nga epilepsia mjekësore, Allahu ta forsoj atë dhe t'ja lësoj familjarëve. Kurse ata që vuhen nga epilepsia, nga aspekti shpirtëror fetar prej gjinve, Allahu t'ja mësoj t'a gjeni ilaçin edhe t'i lëroj ata nga kjo brengë. Në gjiratën e ardhshme do të flasim edhe për ilaçin e smundjeve të ndryshme që e quaj mjekët sot hijau me ja. Zotit i mësmiri, velhamdulillahi, robbil alamin.